Pas një jave duhet të stivar. Tjetër lavë këtë qafë, tjetër lavë truk, i vejmë presion te shteti. Njerëzit më të mirë na kanë vra. Njerëzit më të mirë na vrasin, na burgosin ku përjeshëm. Por qitë. Kjo është ma, kjo është ma fundi. Nëse ne nuk prek në zemër, se dhe ajo shqiptar, edhe ai hap, edhe ai ka fëmijë, edhe ai ka nonë, edhe ai ka babë. Pak me prek njerin në shtëpinë e vet, kur hunë që të trajs, me callon e vet. E në të kitë pak ndjenjë të në kadave, fëmija jem unë e lakmoj, për të kushtin e lakmoj, se e kam bukë për këtë këtë, për montime të kush që fiton 1 milion, e 2 milion. O, tje, një u që ka, që ka janë përfundoj. Ne duna vështirësi për këtajve tradhtarëve që 14 vjetë që i përkraj, kop PDSH-ja, kop BDI-ja, që na kanë vra njerëzit më të mirë. Ne për sto duhet. Ndoshta këtë nuk do kenë kohë, ti marrëm fshatarët me callët me gratë dhe shku para parlamentit, fshatare, buk, çaj, kafe, qa shka, drejtësive du na për këtë, për Bradecin, kam gjetë bukë për jeshë për Bradecin një. Jes para kamerës, e që, jes. Deri në realizimin tonë të të drejtave të tona. Po du që, e, çdo ditë duhet me dalë, jo veç një për jave. Çdo ditë duhet me dalë. Çdo ditë, çdo ditë me dalë. Çdo ditë me dalë. Tamam javën tempo. Po çashtu është, jo për javë nuk është. Kjo protesta do të tregon minimum presion po bëjmë. Kjo protestë. Si me vesh presion. Nuk ka vetë kjo protestë, po. Nërë një javë, çdo ditë duhet me dalë. Po tje. Po çashtu është. Ani tradhtari! Ani tradhtari! Ani tradhtari! Ani tradhtari! Ani tradhtari! Me duvaj voda! Me duvaj voda! Me duvaj voda! Me duvaj voda! Ani tradhtari! Sa feti votojnë? Ja, ja, ja.